Presidenti Osmani pjesëmarrës në takimin e liderëve të konferencës së Munihut sot ishte në inaugurimin e presidentit e Kostarikës. Realizohet vizita e parë zyrtare në Izrael, kryediplomatja Donika Gërvalla nënshkruan tri marrëveshje bashkëpunimi. Në Kosovë shënohet Dita e Evropës, qytetarët të indinjuar me mos liberalizimin e vizave nga BE-ja. Digjen 8 vetura në parkingu në një qendre tregtare në Veternik të Prishtinës. Mirëmbrëma të ndëruar shikues të Radio Televizionit Kosovës, jeni me edicionin qendror të lajmeve. Janë bërë 2 vjet kur Izraeli e njohu Kosovën shtet të pavarur dhe demokratik pas marrëveshjes së arritur në Washington. Sot është realizuar vizita e parë një profili të lartë të institucioneve të Kosovës, në këtë rast të ministres së punëve të jashtme Donika Gërvalla, të cilën e priti ministri i jashtëm i Izraelit Yair Lapid. Homologët nënshkruan tri marrëveshje në fushën e arsimit, kulturës dhe shkencës. Në linjë të drejtë për drejtë nga Jerusalemi, kemi ministrën e punëve të jashtme, zonjën Donika Gërvalla Shvarc. Mirëmbrëma, ministre Gërvalla, dhe na thuaj, është vizita e parë zyrtare nga institucionet e Kosovës në Izrael pas njohjes nga ky shtet. Si u pritet në këtë vizit nga zyrtaret atje? Mirëmbrëma dhe faleminderit shumë për ftesën që më keni bërë për të qenë pjesë e këtij edicioni të lajmeve. Në fakt vizita janë bërë edhe nga kolegët Sveçla dhe Mehaj në të kaluarën, por gjithmonë vizita e ministrit të punëve të jashtme është vizita zyrtare në hapje të marrëdhënieve diplomatike me një vend tjetër. Pritja ka qenë e jashtëzakonshme në Izrael, i ka tejkaluar të gjitha pritjet që kam pasur personalisht, por edhe bashkëpunëtorët e mi, sepse tu kemi pasur në një atmosferë jo vetëm shumë bashkëpunuese, por edhe tejet miqësore, duke përmendur në çdo bisedë të gjitha ato pika të përbashkëta në historinë e të dy vendeve të cilat na lidhin, por edhe më tepër paralelet e dy vendeve tona, të dy vende relativisht të vogla, dhe të ardhmen që e shohin për qytetarët e tyre, e cila është një ardhme e ndritur. Ndërkohë, ministre, keni nënshkruar tri memorandume në tri fusha. Cilat janë ato dhe me konkretisht kur pritet zbatimi i tyre? Po tani sot së bashku me ministrin e punëve të jashtme të Izraelit, ministrin Lapid, kemi nënshkruar tri marrëveshje. Njëra prej atyre marrëveshjeve ka të bëjë me bashkëpunim në fusha të ndryshme, siç janë ekonomia, arsimi, teknika dhe inovacioni. Ne dimë që Izraeli është një ndër udhëheqësit botëror në fushën e inovacionit dhe të teknologjisë. Kemi bërë një marrëveshje në fushën e kinematografisë, duke pasur parasysh sukseset e vazhdueshme të kinematografisë kosovare dhe bashkëpunimin me shtetet të tjera në këtë kuadër, edhe Izraeli ka shprehur interesimin për bashkëpunuar në kinematografi, dhe gjithashtu kemi lidhur një marrëveshje që është më tepër një shprehje interesimit të dy anshëm për bashkëpunim në shumë fusha të ndryshme, duke përfshirë pothuajse të gjitha fushat të cilat janë të parapara edhe në dokumentin marrëveshje me rastin e njohjes nga ana e Izraelit të Republikës Kosovës si shtet i pavarur dhe sovran. A mund të priten investime ekonomike nga Izraeli në Kosovë? Cili është disponimi atje? Unë mendoj që investimet ekonomike, si që patë rastin edhe të bisedoj me odën ekonomike të Izraelit, janë vetëm një çështje e planifikimit dhe e kohës, për shkak se interesime për që në më prezent në rajon dhe që të interesim të shprejt për mes investimeve në Kosovë, e kam hasur si shumë serios dhe shumë të shpesht në këtë vend. Pra ndaj sonë të ndodhemi në ambasadën e Republikës së Kosovës në Jeruzalem, ku janë mbledhur shumë miq të Kosovës në një pritje që ka shtruar përfaqësuesja e Republikës këtu, dhe grupi njerëzve që janë këtu përbëhet kryesisht nga investorë të fuqishëm të Izraelit, të cilët në çdo pjesë të bisedës tregojnë një interesim të jashtëzakonshëm. Natyrisht që do të varet shumë edhe nga rrethanat që do të pasin në Kosovë, shumë edhe nga serioziteti institucioneve tona për t'i bërë investimet sa më të pakomplikuara dhe sa më të thjeshta për investorë që vinë. Zonja ministre, edhe një pyetje për fond, sot është Dita e Evropës, a keni pas takime dhe a keni diskutuar diçka rreth liberalizimit të vizave?
Po në Izrael ne nuk kemi diskutuar rreth liberalizimit të vizave, për shkak se Izraeli është shumë i qartë rreth liberalizimit të vizave, por Ministria e Punëve të Jashtme punon çdo ditë për të çuar të paktën nga pak përpara çështjen e liberalizimit të vizave. Është dita e Evropës, unë nesër do të jem, do të thoj prej këtu për në Bruksel dhe pas nesër do të jemi në një takim, të përbashkët me Brukselin dhe me udhëhecës të Ballkanit Perëndimor. Çështja e vizave në fakt është një çështje që është tepruar te masë, i mbetet Bashkimit Evropian që të mos e humbas kredibilitetin e tij tërësisht, po të angazhohet më seriozisht rreth vizave. Ne kemi punuar shumë edhe me shtete individuale rreth vizave, të cilat janë treguar më skeptike dhe jemi përpjekur të punojmë në fusha të ndryshme, pra jo vetëm në politikën e jashtme, por gjithandej aty ku kemi pasur përshtypjen që mund të ketë dilema, sidomos në fushën e politikës së brendshme, e punëve të brendshme. Kolegu Sveçla ka qenë shumë aktiv në organizimin e takimeve të ndryshme me shtete skeptike për të treguar progres në shtetin ligjor, pra në sundimin e ligjit, dhe prandaj kështu pak e nga pak po shpresojmë që të arrim rezultatet e domosdoshme dhe të pritura ka gjatë nga qytetarët e Kosovës. Zonja Ministre Gërvala, ju faleminderit për kohën. Ju faleminderit juve. Gjithë mirë atë juro. Natë mirë. Presidenti Osmani ka udhëtuar për në Washington për të marrë pjesë në takimin e liderëve të konferencës së Munihut. Bëhet e ditur se presidenti gjatë konferencës do të flasë në panelin për sigurinë energjetike si dhe në disa ngjarje të tjera. Kjo konferencë do të bashkojë dhjetra vendimmarrës dhe ekspertë të lartë nga të dy anët Atlantikut. Gjatë ditës, presidenti Osmani bashkë me liderë të tjerë botëror mori pjesë në ceremoninë e inaugurimit të presidentit Republikës së Kostarikës Rodrigo Chavez. Presidenti Osmani e ka uruar presidentin e ri në marrjen e detyrës duke i uruar suksese në përfaqësimin e popullit të Kostarikës. Pavarësisht distancës, partneriteti ynë është unik, i themeluar në shtyllat e miqësisë e në vlerat tona të demokracisë, sundimit të ligjit, lirisë e paqes. Tani është detyrë e jona e përbashkët si të zgjedhurit e popujve tanë që t'i parafrojmë shtetet tona edhe më shumë, ka thënë presidentja Osmani. Kryetari i partisë më të madh opozitare në vend PDK-s Memli Krasniqi ka uruar për ditën e Evropës. Përmes një statusi në Facebook, Krasniqi ka thënë se Kosova është sot shtet i vetëm i izoluar në Evropë, pa liri televizës, pavarësisht plotësimit të kushteve për lëvizjet e lirë vite më parë. BE po vënohet padrejtësisht karshi i Kosovës dhe qytetarëve të saj. Edhe kryetari AK-s Ramush Haradinaj ka shkruar në Facebook, ai u ka bërë thirrje shteteve anëtare të Bashkimit Evropian që të njohin dhe të pranojnë të arriturat e Kosovës dhe të mos vazhdojnë të mbajnë qytetarët e Kosovës edhe me tutje pa drejtësisht të izoluar nga familja së cilës natyrshëm i takojnë. Evropa ende nuk e ka pranuar Kosovën si antarët e saj, por festa e 9 majit që njëhet si dita e Evropës vazhdon të jetë fest zyrtare në vendin tonë. Me këtë rast, me aktivitetet e ndryshme simbolike është shënuar kjo datë. Ambasadori i BE-s në Kosovë Thomas Sunjog tha se kjo fest është një mundësi e mirë që të fillohet në zbatimin e perspektives drejt Bashkimit Evropian. Ka 2 vite që Rajan Arapi lëvizje ditore në kryeqytet i bën me trotinet elektrik. Ai thot se ky lloj trotineti është zgjidhje mjaft e mirë që mos të përballet me ngarkesën e komunikacionit. E shohim si alternativa më e mirë e lëvizjes qoftë më të shpejt, por në anën tjetër edhe të mbrojtjes mjedisit, duke pas parasysh edhe të lëvizjet që krijohen, por edhe ndotja ambientit që në pjesën më të madhe vije nga karburantët. Trotinetin e blen një herë, ndoshta e ka një kost të caktuar, edhe bicikleta e ka një kost të caktuar, mirë po e vozit për jetë edhe normalisht që mbushja me energji elektrike e tyne nuk e krijon ndoshta në një shpenzim të madhe. Lëvizja e lirë ishte edhe simbolika e ditës e Evropës, andaj Komuna e Prishtinës dhe Zyra e BE-s në Kosovë kanë organizuar aktivitetin Dita e Lëvizshmërisë të së ardhmës, ku ndalua qarkullimi me makina në rrugët Garibaldi dhe George Bush.
Si që dini problemin kyç këtu në kryeqytet, kemi problemin e trafikut, më thonë problemin me makina, për kundër faktit që vetëm 27% të qytetarëve e përdorin makinën, më thonë 73% vuajnë prej saj. Mënyra se si është densiteti i shpërndarëm në kryeqytetin tonë tregon qartë dhe mirë që ne mundemi shumë lehtë edhe shpejt ta transformojmë në qytet me prioritet për këmbësorët. Ndërsa ambasadori i Bashkimit Evropian në Kosovë, Thomas Shanyag, u pyet se pse duhet ta festojmë 9 majin kur Evropa nuk e ka pranuar Kosovën antare të saj. Well, it's a national day in Kosovo, so I think është ditë feste në Evropë dhe mendoj që edhe në Kosovë është me prioritet kjo fest dhe është një mundësi që do fillojmë në zbatimin e perspektivës evropiane. Sot festojmë, ndërsa nesër mund të punojmë. Për nder të festës së 9 majit ka filluar ngjyrosja e murit të rrethi, ndërsa në ambientet e shtëpisë së Evropës është mbajtur një punëtori me punime teknologjike të realizuara nga fëmijët. Jo, të gjithë pushuan në këtë ditë feste. Disa nga ambasadat e huaja vazhduan punën e tyre duke ju shërbyer qytetarëve kosovar të cilët po aplikonin për viza. 9 maj, dita e Evropës, paradoksalisht, vazhdon të festohet në mbar vendin ku të gjitha institucionet shtetërore janë në pushim. Por, në për ambasada, qytetarët do vazhdojnë të presin në radhë për të pajisur me vizat të ndryshme. Në kuadrë të shumë festave zyrtare në Kosovë, 9 maj është festë ditës e Evropës, por Kosova as sot nuk e ka liberalizimin e vizave dhe as sinjalin se do tjetë pjesë e BE-s. Me gjitha të, kjo ditë shënohet në Kosovë. Qytetarët që prisnin para ambasadave hezituan të flasin, e të tjerët që sot e kishin pushim, thanë se kjo festë është e pakuptimt. Dyshoj pak po besoj liberalizim vizave, ka shku kohet gjatë, e kena hub besimin. Kemi festu shumë herë, i liberalizum vizat, i liberalizum, do vija ja dit, po do zgjasë. E për këtë qështje, foli edhe njohësja e integrimeve evropiane Salihe Saliu, e cila tha se mos liberalizimi i vizave e ka dëshpëruar popullin kosovar. Është stërgjat pa nevoj, e cila de facto ka dhënë një impakt negativ për shkak se ka shpërndar një shkënjim të thellë të popullata. Kosova i ka përmbushur të gjitha kriteret e kërkuara nga BE-a. Nga qeveria thonë se problemi është tek Bashkimi Evropian. Fatkeqësisht kjo çështje është politizuar tej masi jo në Kosovë, por në vendet e BE-s ka qenë peng i zgjedhjeve të shumta dhe problemeve të brendshme të BE-s. Ne besojmë që me fitoren me përfundimin e zgjedhjeve në Gjermani dhe përfundimin e zgjedhjeve në Francë, hapet një drejtare dhe një mundësi e re për një hap që është vetëse i vonuar për qytetarët e Kosovës. Një festë të tillë nuk e festojnë thuajse as shtetet anëtare të BE-s. 27 sa numron gjithsej përveç Kosovës që pretendon të bëhet pjesë e saj tash e sa kohë. Festën e ditës e Evropës 9 majin po e kundërshtojnë edhe qytetarët. Ata thonë se është e pakuptimt kur shtetet anëtare të Bashkimit Evropian nuk e shënojnë këtë ditë, ndërsa tek ne është festë zyrtare. Ata kërkojnë që kjo ditë të hiqet nga festat zyrtare. Ta vetë nuk e festojnë, Evropa se festojnë, ku po bëmë në matë mesë? Ma shumë puna shkërkuha në përpushime se që ku punojmë. Që si më kundra me posë ekonominë e zhvillume, me posë linja që në posim anë po. Na po shkëm veç të poshtë. Do të ti e kundër? Kundër, që shkëm kundër, po këta vetë se festojnë. Unë kom si në Francë, në Gjermani. A ti nuk festojnë? Se festojnë në Evropa. Unë e që shtë kumë një edhe është. Ta kanë tjera punë, jo sigurna me... Kom qujt idiotizëm, më thonë, edhe në qovë se kemi parasysh një vend si na, kur Evropa na ka izolu, as të liberalizim vizave nuk morim, edhe na festojmë një diska që ata vetë nuk e festojnë, më të vërtet, s'ka asë një arsye. Ashtu sigur se nuk ka arsye edhe kur festa bjen të djelen, na festojmë të honën nëse të martën. Na kemi nevoj me punu shumë, ma shumë, nështë edhe se popoj tje në Evropë, për arsye se nuk e kemi luksin me boka shumë festa. Vjetani, në? Në ushtri. Festojta që në mojë? Jo, shumica bile se dinë se qka është. Po edhe me ditë nuk ju interesëm. Kanë qërë prioritet e mirën me qëra gjona, nuk është të rëndësishme kjo për ta. Tu sa për shetë ashtu shme festën për këtë ditë? As pak. Për çka?
Për çfarë arsye? Çfarë dobi e kemi pesoj? A përmendet në Austrinë në maj si dita e Evropës? Baj edhe një maj shumë pak përmendet si lemo në maj. Do të shkojmë në Bruxelles për të bërë një analizë të procesit të liberalizimit të vizave për Kosovën. Në linjë të drejtë për drejtë kemi korrespondentën ton Gjeraçina Tuhina. Mirëmbrëma Gjeraçin, në Kosovë sot është shënuar dita e Evropës, por në Evropë a festohet kjo ditë? Në Evropë, në nivel të institucione evropiane shënohet dhe festohet, mirë po në shtetet antare, gjithse i 27, vetëm shënohet, por nuk festohet, është ditë e zakonshme, ditë pune, pa ndonjë referenca i përket çështjes së 9 maj, ndonë se ka lëvizje dhe manifestime, disa që i referohen ditës e Evropës, lindjes e familjes evropiane, disa që i referohen datës kur ka përfunduar lufta e dytë botërore, natyrisht ky 9 maj është e ka gjetur Evropën në një histori tjetër të hidhur me një luftë të tmerrshme që po zhvillohet në Ukrainë dhe të gjitha fjalimet dhe i gjithë narrativi është drejtuar popullit Ukrainës, mirë po në kuptim të ditës së pushimit jo, në 27 shtete antare është ditë rëndom si kurse gjithë ditë tjetër. Qytetarët e Kosovës, por edhe krerë institucionës vazhdojnë të kërkojnë liberalizimin e vizave. Çfarë mund të pritet në këtë vit sa i përket kësaj çështje? Po, është ironike se Kosova si shtet më izoluar sa i përket bashkimit evropiane shënon këtë ditë dhe e ka ditë pushimi në vend, ndërkohë që kemi të bëjmë me popullin i cili për 12-13 vite në krahasim me popull tjerë të ish Jugoslavisë, të përkatësisht të Ballkanit Perëndimor, nuk e gëzojnë të drejtën elementare, ajo është liria e lëvizjes. Përderisa deri së voni gjithmonë është thënë se data akoma nuk është e qartë, akoma gjërat nuk janë të sigurta, tani thjesht lirshëm mund të themi se përgjigje në këtë pyetje e ka Parisi, përkatësisht presidenti Emmanuel Macron, marë parasysh se kanë përfunduar zgjedhjet presidenciale atje. Deri në vitin e kaluar, kemi pasur një situatë krejtë ndryshe, që është e liberalizimit të vizave, nuk ka qenë problem i mos përmbushjes së kriterëve nga ana e kosovarëve, kjo është dëshmuar disa herë në raportet e Komisionit Evropian, mirë po ka qenë peng i problemeve të brendshme politike në disa shtete antare. Para së gjithash Franca ka qenë problematike, ka qenë problematike edhe Holanda, deri diku ndoshta dhe Gjermania, ndonë se nuk ka qenë aq e zëshme në krahasim me shtetet tjera. Tani kemi një rrethan krejt tjetër. Gjermania, koalicioni i ri qeveritar, madje ka edhe në marrëveshje të formimit të qeverisë çështën e liberalizimit të vizave dhe janë të përkushtuar që të bojnë çmazë të shtyjnë këtë çështje përpara. Holanda më është shprehur se nuk është pengesë në momentin kur edhe Gjermania është për, idealisht edhe Franca nëse do të ishte për, dhe tani krejt syt janë drejt Parisit, sidomos pas përfundimit të zgjedhjeve presidenciale atje, sepse gjithmonë kur zhvillohen zgjedhjet në Francë, ka problem në lidhje me zgjerimin, sepse kandidati apo presidenti aktual Emmanuel Macron gjithmonë ka evituar ndonjë vendim të madh në mënyrë që të mos shkaktohet debat në opinion publik nga kërcënimi nga e djathta ekstreme. Tani me përfundim të këtij procesi, Franca prap hyn në një proces tjetër, është në qershor, zgjedhjet parlamentare atje, ndonë se është shtet semi presidencial, ku kryetari ka fuqinë më të madhe, mbetet të shihet se sa do të jetë i gatshme Franca që në kuadër të presidencës së saj, ndonë se është pak e mundur, sepse me një korrik përfundon presidenca franceze, mirë po sa do të jetë i gatshme që të mundësoj që të hidhet në votim çështja e liberalizimit të vizave. Falenderoj shumë për këto informacione. Aktgjykimi në rastin ndaj ish krerëve të organizatës e veteranëve të luftës së ushtrisë çlirimtare të Kosovës Hysni Gucati e Nasim Haradinaj pritet të shpallet me 18 maj. Në njoftimin e specialis thuhet se seanca do të jetë publike dhe mund të ndiqet përmes transmetimit në faqen e internetit të dhomave të specializuara të Kosovës. Hysni Gucati dhe Nasim Haradinaj u arrestuan me 25 shtator 2020 në Prishtinë para se të transferoheshin disa orë më vonë në objektin e paraburgimit të dhomave të specializuara të Kosovës. Në akt akuzën që rëndon ndaj tyre thuhet se Nasim Haradinaj e Hysni Gucati zbuluan pa autorizim informacion të mbrojtur nga ligji për dhomat e specializuara dhe zyren e prokurorit të specializuar përfshirë të dhëna personale të disa dëshmitarve.
Presidenti Avjosa Asmani ka kujtuar Ilir Konushevcin dhe Hazir Malaj në 24 vjetorin e rënjës. Kryetari e shtetit duke vlerësuar kontributin e këtyre dy figurave në çlirimin e vendit, tha se për Lirin dhe e Hazirin, për Ilirin dhe Hazirin duhet drejtësi, ndërkaq kujtimi për ta do të jetë i përjetshëm. Me këtë rast në nderim të jetës dhe veprës së tyre, familjar dhe kryetari i kuvendit Gleu Konjufca, si dhe bashkëluftëtare, qytetarë të shumt, kanë bërë homazhe të varrezat e dëshmorve në lagjen Velania në Prishtinë. Vepra dhe sakrifica e tyre është vlerësuar lart nga të pranishmit. Vitet e pleqërisë e Asmalli për të birin nuk peshojnë sa krenaria e nënës së heroit Ilir Konushevci. Kaq ballhapur pretë për cjell edhe shokët që mezi mbahen nga emocionet. Institucionet e Kosovës janë të munduar me bë diçka të mirë për vlerat e luftës, për dëshmorët e kombit, për herojt e kombit. Po asnjëherë, pas asnjëherë nuk mund të dalim hak krejt aktivitet, punë dhe gjakun që kanë dhënë për Kosovën. Trashëgimtari i heroit Hazir Malaj tregon se këto ditë për kujtimore janë të mbushura me krenari e dhimbje. Nënat e të dyve kanë qenë gjallë kur këta janë vrarë. Dhe nuk ka gjë më të vështirë për prindin se sa me ashtin dhe e vladin tonë. Gjyshja jeme, Ramet Pasta, ja, ka ardhë dhe ajo për çdo përvjetor deri sa vdish, iku dhe nuk pau drejtësi, në fakt. Se du të pranohet që kanë kalu 24 vjetë, por drejtësia nuk është vendosë akoma. Kryetari i kuvendit, Gleu Konjufca, vlerësoi lart kontributin e heronjve Ilir Konushevci e Hazir Malaj për çlirimin dhe lirinë e Kosovës. Ilir Konushevci mund të thuhet që së bashku me Hazir Malajn ja dhanë edhe të mbarën ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Sepse UÇK-ja nuk fitoi vetëm pse ne e patëm kauzën e drejtë, por po ashtu edhe pse e pat fillimin e mbarë. Në kuptimin organizativ, UÇK-ja është e pamendueshme pa kontributin e komandantit të saj të shquar Ilir Konushevci, i cili do të nderohet e do të kujtohet gjithmonë. Veprën e sakrificën e tyre e nderoi edhe Armend Mehaj, ministër i forcës të cilën e ëndruan shumë gjenerata. Në Gloxhan e Shaptejtit Dukagjinit janë përkujtuar dëshmorët e kombit Vëllëzërit Musliaj dhe Rifat Beqiraj. Aty u tha se rruga për liri ishte plot sakrificë, por amaneti i tyre u realizua. Kosova është shtet i lirë dhe i pavarur. Agron Musliaj, familjar dhe bashkëluftëtar i 6 dëshmorëve të kombit, tha se kujtimi për dëshmorët mbetet i freskët, amaneti i tyre për liri është realizuar. Sot 23 vite më parë, ta rikthen mbendjen të sakrifica e madhe që ka ndodhur jo vetëm në familjen tonë, por në shumë familje shqiptare. Sot i kujtojmë Shëmsin Bajramin e Azem Musliaj edhe Bek Musliaj, e njëkohësisht sot kanë përvjetorin edhe Rifat Beqiraj e Ug Beqiraj. Në 23 vjetorin e rënjes së vëllezërve Musliaj dhe Rifat e Ug Beqiraj, kryetari i organizatës së veteranëve të luftës për Dukagjin Avdyl Mushkolaj tha se këtë vit për herë të parë dëshmorët po i nderojnë pa nënën heroin Gjyke Musliaj. Sot i kemi edhe emocionet më të tepër sepse sot na mungon nëna që lindi dëshmorët të kombit, nëna Gjyk, e cila për 22 vite në epi kur ajo dhe në bërë që mundi mirë si një nënë shqiptare, si lindi, rriti dhe asë jërë si pa më gratë në sy. Po ashtu në 23 vjetojnë e rënjës në fshatin Gramaqel është përkujtuar vepra dëshmorit dhe rapsodit të mirë njohur Landobra. Një zjarri i madh ka përfshirë 8 vetura në parking të një qendre tregtare në lagjin Veternik në Prishtinë. Policia ka bërë të ditur se nuk ka persona të lënduar, por bëhet fjalë për dëmë të mëdha materiale. Në vendin e ngjarjes skandal edhe ekipet e zjarrfikseve. Mes ditën e së hënës, një parking veturash u përfshi nga zjarri. Derisa ishte në lëvizje, një makinë kishte marrë flak, shoferi i së cilës fillimisht nuk e kishte vërejtur, kur u drejtua brenda hapësirave të një qendre tregtare. Ai arriti të dalë nga vetura pasi e sinjalizuan qytetarët për t'i shpëtuar më të keqes. Zjarri u përhap shpejt.
Nga zjuari i madh që është përfshirë në veturën e cila pothuaj se është djegur plotësisht, janë përfshirë edhe tri veturat e tjera që kanë qenë të parkuara këtu në qendrën tonë. Por ekipi jon është alarmuar me njëherë dhe menageri i sigurisë ka mbledh ekipin fillimisht dhe ka bërë shuarjen e zjuarit. Baki Kelani nga policia e Kosovës ka konfirmuar rastin për RTK-n. Njësitet policore me njëherë kanë dalë në vendin e ngjarjes dhe kanë vërejtur se nga zjari, i cili e ka kapluar një vetur të parkuar, janë djegur e dëmtuar dhe disa veturat të tjera të parkuara. Njësitet e zjarfikësve janë njoftuar me kohë të cilët e kanë lokalizuar zjarin. Për momentin nuk raportohet për të lënduar, por vetëm për dëme materiale në 7 apo 8 vetura, ka thënë Kelani. Ndërkaq më pas ka asistuar edhe ekipi zjarfikësve, të cilët rastin e vlerësojnë si aksidental. Hulumtimet fillestare që kemi bërë këtu, zjarri është aksidental i quajmë, nuk dyshohet për zjarrdhënie të qëllimshme. Në këtë rast janë duke u kryer hetime intensive. Në Prishtinë sonte fillon festivali muzikës artistike Chopin Piona Fest. Për gjatë një muaj, publiku do të mund të shijojë performanca nga artist vendor e ndërkombëtar. Për më shumë informacione, do të lidhemi drejt për drejt me gazetaren Dafina Smajli, e cila po përcjell këtë ngjarje. Përshëndetje Dafina, kalojmë linjën të kjo. Po, përshëndetje për ju dhe gjithë shikuesit e Radio Televizionit të Kosovës. Atër në Prishtinë pra filloi edicioni 12 i festivalit Chopin Piano Fest, edicioni 12 këtu në amfiteatrin e ri të Bibliotekës Kombëtare Universitare. U bë hapja solemne, me që rast morën pjesë edhe rektori i Universitetit të Prishtinës, zotri Sahiti, ambasadori i Bashkimit Evropian për Kosovë, zotri Tomas, ministri kulturës, rinisë dhe sportit, zotri Hajrullah Çeku, të cilët uruan për nën majnë, ditën Evropës dhe njëkohësisht thanë që ky festival po bën histori. Vlen të theksohet se vepra e pare cila u interpretua nga solo këngëtarja Shkurte Hyka ishte një vepër dedikuar viktimave të luftës në Ukrainë, duke munduar që kështu të sjell të përçoj një mesazh paqeje për gjithë situatën atje. Për të biseduar më tepër shkurtimisht për festivalin, kam të ftuar drejtoreshën organizative, zonjën Besa Luzha. Përshëndetje edhe një herë. Faleminderit shumë Dafina, faleminderit RTK. Atëherë, çfarë karakterizon edicionin 12 të festivalit këtë vit? Po, siç e dim të gjithë tashmë, festivali i përkushtohet pianos dhe jemi munduar që të sillim pianist dhe ansamble të cilët e kanë pianon, do të thotë si instrument shoqërues, të ndryshëm, interesant, që publiku në Prishtinë nuk i kanë dëgjuar deri më tani. Do të thot 90% do të thot artistëve të këtij edicioni janë për herë të parë në Kosovë dhe kjo është një gjë shumë e mirë sepse lista e artistëve që kanë ardhur për këto 12 edicione ka kaluar 100-shin, kurse nëse i numrojmë edhe të rinj, të gjithë studentët, nxënësit, do të thot që kanë koncertuar për gjatë këtyre 12 viteve, jemi afruar, domethënë një mishit në kuptimin e performancave. Kemi disa pianist tepër të shquar si ky që është sonte, Martin Garcia Garcia, fitues i një prej çmimeve të garës Chopin. Do të kemi bashkëpunim piano violoncel, do të kemi një quintet pianistik nga Italia, do të kemi një pianist francez, një mbrëmje chopiniane me të, një pianist të njohur, i cili ky është i vetmi ndoshta që ka qenë herën e kaluar, Stefan Vladar, me një repertuar tepër të bukur. Do të kemi një mbrëmje jazz me kolegët tanë Erben Ramadani dhe Armen Gjaferi, do të kemi një mbrëmje flaut dhe piano, mbrëmje të studentve, një maraton me nxënësit e shkollave të muzikës dhe në fund do ta përmbyllim me koncertin për piano dhe orkestrë të Chopin nga Martin. Sonja Vezalusha, kërkuj falje, mësë jemi në edicion të lajmeve dhe kemi kohën shumë të shkurtër. Atëherë, për të gjithë shikuesit, biletat do të mund t'i gjejnë në faqen online të Chopin Piano Fest Prishtinë. Hyrja është gratis, por për shkak të rezervimit sepse salla siç e pat sot ka pak ulse për gjithë ata të interesuarit, i lusim që t'i rezervojnë në linkun, për secilin event është linku në Eventbrite edhe në Facebookun ton, vetëm sa për të rezervuar, dhe më thonë që të kemi një, edhe një list, një pasqyrim të atyre që kanë rezervuar. Faleminderit shumë për kohën tuaj. Atër, me 12 maj është nata e dytë e festivalit, ku pritet të performoj në cello Bernard Brizani nga Slovenia dhe pianisti unë Mizba Kaçamaku. Ju falenderojmë për këto informacione.
Presidenti rus Vladimir Putin ka folur në paradën vjetore në sheshin e kuq të Moskës, që shënon për vjetorin e fitores së Bashkimit Sovjetik ndaj Gjermanisë naziste në luftën e dytë botërore, duke quajtur NATO-n kërcënim. Gjatë kohës së fjalimit, edhe presidenti Ukrainas ka publikuar një fjalim duke thënë se vendi i tij do ta fitojë luftën. Gjatë një takimi me kryeministrin Ukrainas, presidenti i Këshillit Evropian Charles Michel duhet të ndërpriste takimin për të strehuar pasi raketat goditën përsëri rajonin e Odesës, shkruan CNN. Presidenti rus Vladimir Putin ka lidhur luftën aktuale në Ukrainë me luftën e dytë botërore, duke lavdruar të kaluarën sovjetike. Ai tha se trupat dhe vullnetarët në rajonin Donbas po luftonin për adheun të ardhmën e tij dhe akuzoi Perëndimin se po përgatitet për një pushtim të tokës ruse. Так и сейчас. Kishte përgatitje të hapura për një tjetër operacion ndëshkues në Donbas për një inkursion në tokat tona historike, përfshir Krimin. Kievi njoftoi blerjen e mundshme të armëve bërthamore dhe bloku i NATO-s filloi kolonizimin aktiv ushtarak të territoreve që na përkasin. Putin e përfundoi fjalimin e tij me brohoritje të ushtarëve në sheshin e Kuq, gjuajtjen e topave dhe himnin kombëtar rus. Ura! Edhe presidenti i Ukrainas Volodymyr Zelensky ka lëshuar një videomesazh duke përkujtuar fitoren ndaj Gjermanisë naziste dhe luftën e dytë botërore dhe duke thënë se vendi i tij do të fitojë luftën me Rusinë. Nuk ka pranga që mund të lidhin shpirtin ton të lirë. Nuk ka asnjë pushtues që mund të lëshojë rënë në tokën ton të lirë. Nuk ka asnjë pushtues që mund të sundojë mbi njerëzit tanë të lirë. Herët avon ne fitojmë. Në fund, Zelensky tha se po luftojnë për një fitore të re. Rruga drejt saj është e vështirë, por nuk kanë dyshim se do ta fitojnë, shtoi ai. Slava Ukrainë. Në fund, një njoftim ka vdekur të hënën Gjevdet Peci, njëri prej boksierve më të mdhenj që ka pasur Kosova. Për vdekjen e boksierit e famshëm ka njoftuar Mehmet Bogujevci, kapiten i gjeneratës së artë të Prishtinës. Peci së fundi ka jetuar në SBA, ndërsa ishte pjesë e gjeneratës së artë të Prishtinës. Së bashku me Prishtinën ka fituar disa tituj të Jugoslavisë, ndërsa ka pasur suksese të mëdha edhe individuale. Ai ishte i lindur në Mitrovicë në vitin 1955, ndërsa karrierën e boksierit e nisi te klubi Mitrovicas Akumulatori. Ndërruar shikues, kaq për këtë edicion qendror të lajmeve. Miru pafshim.